Presidenti Rus Vladimir Putin dhe ai Kinez Xi Jinping mbajtën të mërkurën video telefonatën e dytë brenda vitit, në një kohë kur shqetësimet mbi tensionet në kufirin Rusi-Ukrainë janë rritur. Putin mori mbështetje nga homologu në përpjeket e tij për të kërkuar garanci nga Perëndimi, bëri të ditur një zëdhënës i Kremlinit. Rusia kërkon që Shtetet e Bashkuara dhe NATO të garantojnë që alianca ushtarake nuk do të zgjerohet më tej në lindje dhe që të mos vendos sisteme armatimi në Ukrainë dhe pranë kufive të tjerë rus. Putin e quajti Xi, mikun e tij të dashur, dhe tha se marrëdhëniet mes dy vendeve kanë arritur një nivel të paprecedent bashkëpunimi, raportoi agjencia e lajmeve TASS. Video telefonata mes dy liderve zgjati pak më shumë se një orë dhe detajet të tjera mbi bisedimet e zhvilluara nuk dihen ende. Në vitet e fundit, Kina dhe Rusia kanë bashkuar forcat në politikën e jashtme, për t'u kundërvend dominimit të Shteteve të Bashkuara në ekonomin dhe rendin botror politik. Të dyja vendet janë përballur me sanksione për shkak të politikave të brendshme.